Allahun Azza wa Jalla e falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatat dhe selamat i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun Azza wa Jalla për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit, që bën dobi në çaste dhe momente ku s'ka dobi nga malli e as nga evladi. Të nderuar, sot fillojmë këtë hutbe me një ajet kuranor ku thot Allahu Azza wa Jall: Ja eyyuhalladhina amanu, o ju që keni besu, o ju musliman, hapni vesht. Thon sahabët kur zbritëshin ajetet kuranore me ja eyyuhalladhina amanu, i hapshmi vesh me vëmendje të madhe. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ruani vetveten dhe familjen tuaj nga zjarmi. Sot nuk do të flasmi nga zjarmi i xhehenemit, por se sot do të themi shtëpit po digjen. Nëse unë sot në këtë hutbe dhe në këtë moment ju tham se dikujt prej nesh ju është djeg shtëpia dhe shtëpinë e tij ka kaplu një zarm i madh, të gjithë do të kishmi trishtu, të gjithë në krye me mu do të kishim mundu se sa më shpejt ta falmi xhumon e të shkojmë ta fikim zjarmin në shtëpinë e atij që është djeg shtëpia. Ama nëse tham se në shtëpitë tona ka një zarm që është shumë më i rrezikshëm sa ky zjarm fiket dhe shuhet me ujë dhe ka ilazh për një kohë shumë të shkurtë, por është një zarm tjetër që ka emrin teknologji, i cili zjarm nuk ka të fikme, i cili zjarm vazhdimisht dhezet më shumë dhe është më i hatashëm dhe më i rrezikshëm, ashtu si kalon dita, ashtu si zhvillohet teknologjia, ashtu si ecë njerëzimi më përpara, ashtu shkatrimi dhe djegja e shtëpive është më e madhe dhe më e hatashme. Dua që të më mirë kuptoni dhe askujt s'ia bëj halal që të thot se hoxha ka qenë kundra teknologjisë dhe ka fol dhe është kundra zhvillimit dhe njerëzimit. As se na gjithë jemi për hecje për para dhe gjithë jemi për teknologji, por jemi kundra teknomanijës, smundjes së teknologjisë, jemi kundra amoralitetit dhe prishjes, jemi kundra spionimit, jemi kundra shkatrimit, jemi kundra devijimeve të shumta dhe rreziqeve që i përmban në vete ky zhvillim dhe kjo teknologji. Gjithë na sot kemi ardhur në xhami, gjithë kemi lënë shtëpitë tona së paku një televizor, së paku një shejtan i cili flet në gjuhën moderne. Së paku kemi lënë shtëpitë tona ka një PC, apo ka një desktop, apo nga një laptop, apo gjithë kemi lënë shtëpitë tona nga një smartphone. Gjithë kemi lënë shtëpitë tona iPad apo diçka më tepër, varet sipas mundësive që i ka. Gjitha këto janë mirësi dhe begati të Zotit që Allahu na i ka dhënë, por fatkeqësisht dëshmon realiteti se 90% të tyre keq përdoren dhe keq trajtohen. Nuk përdoren për qëllimet e veta për cilët na i kemi ble. Nuk shfrytëzohen për mirësinë e shkencës dhe zhvillimit dhe përparimit, por fatkeqësisht përdorimi i tyre në shumicën e rasteve, sipas asaj që ndëgjojmë prej jush, prej popullatës, është për qëllime të liga e të ulta e të këqija. Interneti në xhamat, sa për informat, e kanë zbulu dikun në vitin 1960. Në vitin 1960, kur nas kemi pas shtëpitë tona frigorifera, dikush ka luajtur me internet. Por mos harroni se këto janë bërë për qëllime të zbulimit dhe kundra zbulimit. 20 vite internetin e kanë shfrytzuar në formë të fshehtë qendrat e zbulimeve dhe kundra zbulimeve. Pra është e shpikt për sherr, për zullum, për padrejti, për spionim dhe kështu me radhë. Por dikur më vonë në vitet e 90-ta e kanë leju edhe për shoqërinë civile që edhe ata të fillojnë ta shfrytëzojnë internetin dhe ndodhi çka ndodhi, shtëpit po digjen, familjet po prishen, rinia po devijon, rinia po keq trajtohet përmes këtyre
teknologjive të ndryshme që i kemi në disponim, në brendi të shtëpis, në shfut, zullumi dhe dalaleti. Hupi muhabetin në shtëpitë tona, hupi respektin në shtëpitë tona, hupi tërbia në shtëpitë tona, sepse ma e vladin tënë se ban ti tërbije, por ta ban tërbije kompjuteri, interneti. Hupi muhabetin nga se fëmia edhe i vogli, si ti ish në shtëpi a merr telefonin s'ban muhabet, ai ka punë me loja me telefonin tënd. Hupi morali, hupi tërbia, sepse trit më po hinë dhondër dhe po mësojnë dhëndrin duke qenë në moshën 10 vjeçare. Sepse interneti ja mundson një gjë të tillë që me anë të kanaleve të prishta të devijume, ai të mëson çdo sen të ligë e të keqe. Nuk ka nevojë më kërkan me mësu me i dhondër. Ai keni mojt mend këtë ajo. Ai një të paket meseli jo ajo. Kush e bëre një gjë të tillë o musliman? A dëni ma shqip të va kalzoj ajo? Nuk jemi kundra teknologjisë, por se jemi kundra teknomanijës. Sepse teknologjia është bo smundje, është bo devijim, është bo obsesion. A dini se smundja ma e rej është teknomania, me qëllim po e thamë ketë, sepse qendrat më të mdhaja që janë psikologjike dhe spitalet shpirtnore janë duke kuru dhe trajtu smundje të hatashme si pasoj e qëndrimit të tepërt të madh në internet. Shirni trit nuk kanë jetë reale, kanë jetën vazhdimisht virtuale. Nuk din mu transferu në jetën reale, nuk din mu adaptu në jetën normale. Sepse gjithë jetën e ka internet, gjithë jetën e ka diçka që s'është reale, është virtuale. Edhe i zdin me respektu as më të madhin, zdin të gjindet as në bit pazar me nxjerrë hup udhën e vetë. Ama në internet haker është. Edhe na krenojemi dhe themi se fëmia 6 vjeçar, 7 vjeçar, po din me qelë kompjuterin e me mshel. Ku të shkoj shlavdon me fëmit, se lom po e ban kompjuterin. Thot unë s'di as me kalki lom po e ban. Ma ose nesër dhe ti ka me të bo lomaj. Edhe ti do të ban lomaj. Sa i zdin nuk ka pun me shpirt, me njeria e ka pun me plastik kine dhe nesër dhe zemra ti do të bot plastik kine. E kur bot ashtu mos prit hajr për ti. Mos prit hajr për ti. Sa e sa buri me gru në danë shkaku i teknologjisë. Sa e sa familja u prish shkaku i këtire mirësive dhe begative që Allah na i ka dhone na i keq përdormi. E na i keq përdormi. Shta shpa për cilë një ndodhi të vërtet. Nga një gru muslimane. Nuk po tham jo muslimane, muslimane. Po thot, në shpijen ton erdh kompjuteri, erdh interneti, u gëzum këtë familja. Mendum se na shta shemi ma të menqmit, ma të emancipumit, e ma sa të dushtu i në ton. Se dikush mendon se menqërie, përparim, emancipimi, në varet nga kompjuterin, vallaj dalash e ki. Nëse mendon kështu, ti e mëj prapa mbeturin ruzullin toksor. E ki ke shkuptu poentën e jetës. Thot erdh kompjuteri, e shifsha burin tem, duke fol, aj me dikan kompjuter, thot unë e s'disha heq. E një dit thot, kurse po fshin për mas, po e shof se ku po prek, ku po klikon. Hini këto, e mësova, tha. A i shkoj nesër në pun, ja njësa edhune me hi. Ka hinis me hi me këshirë, diçka qka ka, qka s'ka ati. Ama ati, si t'hinsh, vend dikush t'a ban haj. Po, të thot haj. Ama ti gruje martume, gruje uj me një qa, ama buri martum. Thot haj, si a e mirë. Tung t'a ban. Ama ki tungi i ka rajt e thella i ka. E fillova sta me komuniku me njerëz ndryshëm. Deri sa me njonin fillova pak ma te për me komuniku. E dikur ma vom ka dzoj sa ajt të kanë kakon burë. Sepse ati nuk di ta o bura gruje, nuk di qka del në fund. E një dit më tha, apo ma nëzir një fotografi me të pa. Shok na më jemi bo, Friends, kompjuter në internet. Friends, kompjuter në internet. Wallahi s'ka Friends ati. Ati ka veç armiq. Edhe tha, ja qova fotografin teme ma qëjt vetën. Tha, dil me mbules, dil pa mbules, po du haram me bone. Shejtan. Kështu shejtanin njën ka një i ban pun. Kjo nuk është masal, e vërtet, o gjemat. Me lejam të kalzun këtë mesash. Që të marim mësim nga për bijat e tona, të marim mësim për vetën. Mos bomi budal me zor.
Mos bëmi na intelektuale shumë të mençë me ti qenë me këtë dyrt, e masane kjo të na ndodhe neve. E tha një ditë prej ditëve, më tha, a ban qifmi? E dullum me u pa, një ditë prej ditëve tha, a ban me pi ka një kafe? E pitëm ka një kafe, e më tha, apo dën me qute shpia me kërë? Tha, jo të unë gjësh para, mas unë gjë. Mas ta unë gjë. E thot kjo gruja, më ka marë. Kurse me më qute shpia, e më qoj dikon, ko ala se di ku më qoj. E më boni që ka më boni. E më gjujtin në rrugë, e gjvesht. Pas i shë më boni një qëtë këqia, as teshat e mija nuk mi dha. Më gjujtin në rrugë, e gjvesht. Kësi shpirti kanë kompjuteromaniakt. Kësi shpirti kanë këta njerës të ligë. Edhe kështu i ndodh një muslimonit, kur zjarmin e vetë nuk e lën shpinë e vetë në vendin e vetë. Zjarmi o shumë i mirë, kur rinë koftar, kur rinë qymet. Pre asoj nëzefmi e ndryqomi, e bëjmë ushqim, ama nëzeri ashtë ta qymetit ta dhejtë shpijën ta kalë krejt. Teknologjia o shumë e mirë, kur është në vendin e vetë, kur ta nëzirish prej vendit e vetë, prite se të dhejtë shpija. Ka me të djekë shpija, ka me të bojë e laqë. Sepse zjarmi rinë në vendin e vetë koftar, e në qymet, e janë ku se ka vendin, sepse ta pri shpijën, ta djekë, ta banë e laqë. E tha më dzorin në rrugë, e gjvesht në përzo. Masi që 100 zeza mi bone, e jo vetë, ta i shkone edhe me tjerë. Gruje martu me muslimane, kjo i ndodhë. Shako se s'ka kontrol, në të mira që Allah në e ka dhonë. Kjo është një mesazh i një grus muslimane, se qka i ndodhë. Edhe kete ka të regua ja që mi u dhonë mesazh, gjitha grave muslimane, që të kenë kujdes me këto misi që Allah në e ka dhonë, dhe mos lujnë me zjarëm, mos lujnë me zjarëm, se shtrejnë kini me pagujt. Këtë bashku shtrejnë kina me pagujt, vallahi, thumë me vallahi. Kjo ndodh me një grut më shumë, para mendoj me një fëmijë që ka mundet me të bo vaki. Na nuk kemi kundra teknologjisë, vetë shfrytëzojmë. S'ka teknologji që se kemi shqyqyrë Zotit. Nuk kemi o gjallar para 100 vjetëve që s'kam pas teknologjinë dur të vetë. Elhamdulillah, gjithat mirat i kemi. Qka dush për mende e kemi, elhamdulillah. Edhe ajo që sa është këtu ndoshta e kemi e posedojmë para vaktit. Ama vallaj o vlazni, teknologjia, interneti, këto mirësi janë zjarë nëse nuk i lomë vendin e vetë, me kontrol. E si duhet, vallaj, kanë me në udjek shpit. Lusë Allah në azvëgjel që shpit e tona t'i runë, që vlat e tonë t'i udhëzon, që vlat e tonë t'i drejton, e neve t'na banë ma syqel, ma t'kujdeshëm, ma falëndërus në Allahut për mirësi dhe begatit që na i ka dhonë. E kullu kauni hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.